Mungesa e energjisë elektrike ka përfshirë qytetin e Pogradecit gjatë gjithë ditës së premte. Kjo për shkak të kryerjes së demontimit të transformatorit ekzistues me fuqi 5600 kW, duke transformuar me një fuqi më të lartë në 10000 kW. Demontimi i transformatorit është kryer në stacionin e Pogradecit, ndërsa është njoftuar ndërprerja e energjisë në këtë në stacion nga kompania ČEZ Shpërndarje. Sipas drejtorit të departamentit të inxhinierisë Ari Luarasi, zëvendësimi i këtij transformatori pritet të zgjidhë problemet e kufizimeve, si dhe të mbikarkesave në rajonin e Pogradecit. Sot në Pogradec ne po bëjmë zëvendësimin e një transformatori 5.6 mega, me një transformator gati 3 fishin e fuqisë 15 mega dhe arsyeja është sepse qyteti i Pogradecit ka pasur në momentet saktuara kufizim të energjisë elektrike për arsye të këtij transformatori. Ndërkohë, komuna që do të ketë ndërprerje të energjisë elektrike prej orës 08 deri në orën 17 janë komunat Buçimas, Dardhas, Vreshtas, Podgorje, Çerave dhe Pirg. Fondi për zëvendësimin e këtij transformatori kap shifrën prej 300.000 eurosh.